12 familje në zonën e njohur si 21-shi në afërsi të Qerdhes 36 rrezikojnë të mbeten pas tre. Një letër e ardhur nga zyrat e përmbarimit i detyron ata që ditën e nesërme të lirojnë truallin. Vetë banorët shprehen se do kalojnë në vetgjysi nëse nesër zyra e përmbarimit ekzekuton vendimin. Tani na diri që na mi ca alika, ne jena me autorizime, jena në regull me setin, kotadat me drita me tira i pagunë. Nuk ka drejt me më gjerë mund nga shpia. 12 familje preken këtu. 67 banorë. Ne këtu o të gjallë o të vdekur, nuk dalim. Me gjithë baftjarin bashk. Në qëse, do përdorim. Qar mund të gurë, tulla, qar mund të kemi? Ke parasysh? Kemi qenë në përgjyqe, në për... Gjdo gjallë me fjallë, kemi kërkuar gjithë ndej, prandaj nuk e dim se kush është përgjegjës për këtë punë. Prandaj lutem na ndihmoni ju. Gjallë jo jer banesën se lërojmë. Me krye bashkiakun kemi fol. Na dha fjalën tha do të na ndihmoj. Na ndihmoj tash na duhet. Gjakum gjuhë të shkoj se njëri shtëpi nuk e lëroi un shtëpin masi 22 vjetëve.